Shqyrtimi i zbatimit të deritanishëm të marveshje së ohrit është vetëm një tentimi bëdejis për të mashtruar shqiptarët pas i dështoj që këtë tem të vendoste për debat në bisedimet për marveshjen politike të përgjinos. Ekspertot thonë se nuk mund të bëhet një raport pa pasur e ndetë dhe në elementare, ndërsa shprehin dyshime se bdi bëdejia me një agent të rrenshme etnike tenton nton të shmanget për gjithësis për shkeljet e qeveris në të cilën bën pjesë dhe ajo pak është diskutabile sa është e sinë tjertë gjithë kjo temë që u ka hapur dhe në vërtet sa bisedohet dhe qka bisedohet. Do të ishte shumë e ndershme në qofë tani për tani partit politike që negociojna, veçanërisht të bëdhije, cilë është pjese qeverisë të dale me një uh, rend të pikave të cilat ata i propozojnë si piknisje të bisedave dhe ku donë ose ku kanë për qëllim të avansojnë marveshje e ohrit. Për rësue se tani për tani ne nuk kemi një informat se çka konkretisht a që bisedohet, përvec se rishqirtohet pozicioni marveshje së ohrit. Si pas Selmanit, bdi ja nuk e dinë ndër numrin e sakt administratës dhe as përqindje në shqiptarëve në të. Shifrat e qeverisë, si pas ti janë të pasakta, Ma Selmani beson se administrata ka mbi 180.000 punonjës dhe përqindja shqiptarëve është shumë më e ullet se 20% që tregohet publikisht. Nuk mund të jenë 125.000 të punësuar në administratë shtetërore dhe publike, në qofë në vitin 2015, në qofë në vitin 2006, me 31 shtator të vitit 2006 kanë qenë të punësuar 114.000 gjithsejt në administratë shtetërore vetë fakti se 65.000 të punësuar ka pas vetëm në ministrit vitin 2006, do në thotë se tani numri përgjithshëm është i pa mundur të jetë 125.000, a i numër është me sigurit shumë më i mathë, Një nga negociatorët e arritjes së marveshjes së ohrit, Lubomir Fërçkovski, thot se BDI-a dështoj që t'i artikulon të temat etnike në marveshje në përzhinos, ta nisi pas ti, BDI-a hap këtë tem vetëm për të mashtrua shqiptarët dhe për të mbuluar fajn për krimet, korupcioni dhe krizën politike. Dogorët të përgjinës se bavi so kërshenja që e kërshenja. Marveshje e përgjinës meret me e të drejtave edhe të shqiptarëve edhe të maqedonasve, nga qeveria e korruptuar që e ka keqë përdoror për po shtetin, pjesës e cilës është edhe bëdeja. Duke mos mundur të gjinde në këta agend dhe nga frika e përgjithsi se cila, si që shohim, shkona edhe deri në përqarin e partis, ata mundohen që të imponon një agend etnike që egziston në përgjithsi, por jo edhe në marveshjen e përgjinës. As Peter e as Max Weber, si të ngritni nga vare e të asildin, Nuk do të ndihmonte tani tash vendosin agjendën dhe t'i shpëtojnë nga përgjegjësia për shpordhimet dhe korrupsionin e pushtetit ku bën pjesë edhe BDI-ja. Selmani Eforchkovski shprehen të bindur se debati për marrëveshjen e Ohrit do të përfundojë këtu dhe raporti i paralajmëruar nuk do të ndryshojë as pak gjendjen aktuale.